Treguesit e fundit fiskal të publikuar nga doganat rikonfirmojnë situatën e vështirë të konsumatorit në Shqipëri. Për 3 muajt e parë të vitit, të ardhurat doganore jo vetëm që janë ulur krahasuar me një vit më parë, por po të llogaritësh këtu që tashmë prej tetorit të vitit 2012, akciza mblidhet nga organet doganore, shihet qartë që ulja është edhe për produktet që shqiptarët konsumojnë më tepër, kafja, duhani dhe karburantet. Realizimi strukturës së të ardhurave për buxhetin e shtetit tashmë ka ndryshuar. Rënja e akcizës për periudhën janar-mars është në nivelet 10%, ndërsa për TVSH-n rreth 8%. Të ardhurat e financave publike janë duke u paksuar, sepse nuk ka asnjë tërheqje nga konsumi për të sjell më shumë mallra, për të shitur në treg më shumë mallra, në mënyrë që shteti të marri TVSH-n nga produktet e shitura, shteti të marri akcizën nga produktet e importit, mallrat e luksit, të cilët janë subjekti i akcizës. Nëse teoritë ekonomike lidhin rënjen e konsumit me rritjen e çmimeve, në Shqipëri nuk ka ndodhur kjo. Inflacioni është luhatur brenda nivelit 2%, norme lejueshme për ekonomitë e vendeve në zhvillim. Ajo që ekspertët vërejnë është se pagat për sektorin privat, të ardhurat nga vetëpunësimi dhe remitancat për 3 vitet e fundit janë në rënje, çka ka ngushtuar ndjeshëm buxhetin familjar. Çdo familje, çdo individ e ndjek krizën në kuptimin se si kanë shkuar të ardhurat e tij. Nëse të ardhurat e tij janë paksuar, natyrisht që ai do të paksojë konsumin dhe do të thotë që po, kriza më ka prekur dhe mua. Dhe nëse ne do të analizojmë burimet e të ardhurave në njësi të vogla siç janë familjet, në Shqipëri ato janë o nga paga, pagesa që bëjnë nga vetëpunësimi, o nga remitancat. Dhe në të tre rastet ka paksim. Vetë struktura e blerjeve për konsumatorin shqiptar tashmë ka ndryshuar. Orientimi i tyre drejtohet më tepër ndaj produkteve të domosdoshme, duke sjell kështu një efekt direkt në rënjen e fitimeve edhe për biznesin.